Por shkëmbimi territoreve mendoni se skenari që do përqafonte edhe Aleksandar Vučić duke pasur parasysh të gjithë lojën politike që ka ndjekur gjatë këtyre viteve e duke mos harruar faktin që Kosova mbetet thembraja e Akilit, për atë i gjithë territori i saj është i dëshirueshëm. Ne jemi të vendishëm që liderët populist në Balkan dëshirojnë të prolongojnë edhe të zhvasin situata të tila konflikti, krizash. Mirë po, vëlleti qytetarëve do të jetë ai i cili e bën presion drejt qeverisë për mes partive politike, opozitare, për mes medjave dhe në mënyra të ndryshme, në mënyrë që ne të kërkojmë nga qeveritë e të dy anëve, sepse nuk besoj që qytetarëve të asnjërës anë të kufirit i konvenon që të vazhdohet kjo status quo dhe kjo situatë krizash. Unë mund t'i referohem qasjes së kryeministrit të Serbisë Vučić që e kishte paraca viteve, i cili ishte i gatshëm të diskutonte, dhe kjo nëse ndodhë që të diskutohet shkëmbimi i territoreve, atë kjo do të ishte zgjidhja përfundimtare. Dhe jo, do të thotë zgjidhje të vogla, apo intervenime të vogla, e të cilat në fund e bojnë problemin mes dy popujve gjallë, që do të thotë që është degradim në mes marrëdhënieve të dy popujve, e sidomos serbëve dhe shqiptarëve që jetojnë në Kosovë, do të thotë degradim i mirëqenies së qytetarëve të Kosovës, të cilët tani më shumë vite temën kyçe, të cilën e kanë në debate publike, është tema e marrëdhënieve me Serbinë dhe po anashkaluohet tema vitale, siç është gjendja e shëndetësisë, siç është gjendja me arsimin që nuk ka lëvizur asgjë për shumë vite, dhe të pak të qytetarët kanë shpesuar që me këtë qeveri e cila ka paraqitur vetën si qeveri a shpesë do të ndryshoj situata, mirë po nuk kemi parë në një lëvizje në drejtim. Ne do të kemi asociacionin të formuar shumë shpejt, sepse presioni i bashkisë ndërkombëtare ndaj kryeministrit Kurti është që ta formoj asociacionin të cilin ai ka planuar dhe vetë që e ka planuar, dhe që tani më kam betur vetëm aspekte teknike të kësaj bashkësie. Mbi të gjitha kam betur edhe marrëveshja me Aleksandar Vučić që duket se nuk heq dorë nga qëndrimet e tij të lëkundshme, por shkëmbimin e territoreve keni diskutuar ju me partitë e tjera opozitare në vend? A keni gjetur përkrahje për këtë për të bërë më shumë presion qeverisë që të shkojë drejt atij kursi? Partitë opozitare, parlamentare janë futur në një gjumë të thellë politik, nuk janë fare aktive për shkak se e kanë internalizuar diskursin, hegemoninë e diskursit të Kurtit, të cili i sulmon ato dhe u vë fajt për gjithë shka që ka ndodhur në vitet e kaluara. Edhe pse ato e kanë reformuar leadershipin, ato vazhdojnë të ndjenjë vetën fajtore për të kaluarën e qeverisës në Kosovë dhe thuaj se nuk ka ndonjë iniciativë që vjen nga ana e tyre për të ndryshuar qoftë në nivelin makro, qoftë në nivelin e problemeve të brendshme. Ato janë domthonë duke vetëm duke vrojtu dhe duke observu që lënë të në kuptoj që ato po e mbështesin Kurtin në manovrat e tij, me idejnë se ajtë do të dëshmoj vetën një ditë, mirë po problemi këtu është se koha po kalon dhe qytetarët janë duke u zhgënyer dhe duke është rrit në mas të madhe mëzbesimi qytetarëve ndaj përfaqësuesve të tyre politik. Përgjigja ime për pyetjen tuaj është nuk ka ndonjë vullnet nga ana e partive tjera përveç lëvizjes për bashkim të cilat do të mbështesnin dhe do të kërkonin llogaridhënie nga qeveria. Mirë po, nuk ka vullnet as për kërkimin e transparencës në lidhje me procesin, nuk ka vullnet as për kundërshtimin e projekteve të dëmshme të qeverisë, të ligjeve të cilat janë antikushtetuese, të drejtësisë se cila po tenton të kapet nga Kurti, domthonë në vazhdimsi ka probleme të mbrojtshme, po i kemi partit parlamentare të cilat kanë vendosur të abstenojnë në politikë, të abstenojnë në detyrën e tyre për të përfaqësuar vullnetin e qytetarëve të Kosovës. A i bën kjo tërthorazi edhe partitë e tjera bashkëqeverisës me Kurtin dhe vetëvendosjen? Në mas të madhe po. Përveç
fakti që ato nuk kanë poste ministrore, nuk ka pas ndë një, si më thënë, intervenim serios opozitar nga ona e tyre që të ndalojnë projektet të zaktuara, ligjet të zaktuara, të ndalojnë fushatën denigruese që Kurti po e udhëheq ndaj gjykatave dhe ndaj medjave, sidomos sot e patëm një deklaratë të Kurtit i cili u kërkoi aktivistëve të tij që të shmangin mediat dhe i sulmoi media duke thënë që ato nuk po transmetojnë vendimet e qeverisë dhe u kërkoi aktivistëve që të shmangin ndërmjetësimin e medjave dhe të kontaktojnë direkt me qytetarin duke ua thënë zyrtarisht, duke ja përcjellë qytetarit zyrtarisht dhe linje zyrtare të veprimeve apo zhvillimeve qeveritare, që kjo është totalisht e papranueshme në demokraci. Mediat e luajnë rolin e transmetimit të lajmit, mediat e luajnë rolin e informimit të masës, mirëpo një kryeministër pa opozitë të fuqishme parlamentare mund të edhe ta sulmoj median, mund ta sulmoj edhe gjykatat, dhe kjo është gjendja aktuale në vend. Zonja Demolli, ishte kënaqësi që ishit me ne. Faleminderit. Faleminderit juve.